Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu sallam wa baraka ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojmë Allahun xhalla xjalaluhu, salavatin mbi pejgamberin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E me pastaj të ndershëm vëllezër të pranishëm. Jemi pothuajse në ligjëratën e fundit të gjumas së fundit në këtë muaj të begatë të Ramazanit dhe si zakonshëm jemi duke trajtuar dy dispozita brenda këtij muaji të begatë. Agjerimin e kemi trajtuar në dy ligjëratat e para, praktikisht në dy gjumat e para të këtij muaji dhe tani në dy gjumat e fundit, në dy ligjëratat e fundit para hutbes jemi duke trajtuar zekatin. Edhe sot do të vazhdojmë të trajtojmë zekatin, por nga dimensione të tjera. Në javën e kaluar kemi folur për zekatin si shtyllë e Islamit dhe si vlerë, ndërsa sot do të flasim për zekatin si dispozit. Pra, po flasim për shtyllën e tretë të Islamit, e cila e mban gjallë shoqërinë. Prandaj dhe Allahu xhalla xjalaluhu e ka parapa këtë dispozit, e cila krye këput është në interes të pasurit. Asnjëherë nuk duhet i pasuri me llogari që unë po lodhna edhe po kam vështirësi e tash po duhet nga pasuria ime me dhon. Jo të ndershëm vëllezër, pra ai Zoti i cili e ka kriju të pasurin, e ka kriju dhe të varfërin. Allahu mos me ta pasdhon shëndetin nuk e kishte pasurinë. Po Allahu me ta pasmar njënin në sy ose dy syt ose njënin në dorë ose këmbë, nuk e kisha të pasuri. Pra i bie se Allahu xhalla xjalalu po don përmes kësaj pasurie shumë simbolike që jep i pasuri të ketë diçka edhe i varfëri, me qëllim që shoqëria të stabilizohet edhe të ka një mirëqenie. Sidoqoftë do të flasim inshallah për kushtet e atyre që ju obligohet zekati. Pra të ndershëm vëllezër, në një farformë ose tjetër, ky është një, po e quaj një mini seminar që duhet për pak çaste po i trajtojmë disa pika që duhet me i majtë në mend, ose me i regjistru, ose me i ditë sepse pjesë e madhe e juja mund t'jenë tregtar, ose mund t'jenë pasuri. Dhe duhet këto çështje me i ditë, me qëllim që, pra sikurse te namazi. Namazi nuk mjafton, me thënë që po falna, po duhet me ditë dispozitat e namazit. Çu shim namaz, çka duhet me bën namaz, çka e prish namazin, e kështu me radhë. E njëjta domethënë është edhe te agjerimi, e njëjta është edhe te haxhi, e njëjta është edhe te zakati. Për kushteve të obligueshmërisë të ndershëm vëllezër, në radhë parë është me qenë musliman. Ai që jep zakatin me qenë musliman. Bot kuptimi i real i bie që ai që s'është musliman nuk e ka obligim zakatin, ose në fakt edhe nuk i mirret. Pastaj kushti i dytë është me qenë mentalisht i shëndosh. Pra, personi mund të ketë pasuri, po kushtohet me qenë mentalisht i shëndosh. Ai i cili nuk është mentalisht i shëndosh, bie dispozita e zakatit nga ai, edhe nëse është i pasur, sikur që bien edhe shumë dispozita të tjera. Pastaj kriteri i tretë është me qenë i moshës madhore. Dhe te ky kriteri i tretë ka mos pajtim te shkollat juridike. Këtë kriter e kanë parapa vetëm shkolla hanefite. Medhhebi hanefi e ka kriter që i pet zakati, pra në fakt ati që nuk është moshën madhore, nuk i mirret zakati fëmijët, pra deri në moshën madhore, para se me hinë moshën madhore, pra nuk i mirret zakati. Për disa arsye që i kanë numëruar ose për disa fakte. Në radhë parë kanë thonë se fëmiu nuk ka njet, nuk din me bën njet, për atë arsye dhe se ka obligim. Pastaj kanë thonë se fëmiu nuk ka mëkate. Derisa nuk ka mëkate, pra nuk mirret edhe kjo pasuri. Në anën tjetër, kanë thënë që në fakt obligueshmëria e dispozitave bie nga fëmiu. Fëmiu pra nuk
nuk është i obliguar me dispozita, pra nuk është i obliguar me namaz, nuk është i obliguar me agjerim, nuk është i obliguar me haxh. Nëse i kryen këto, shpërblet ai edhe prind, po obligim se ka. Nuk e ka të njëjtën thonë edhe zakatin. Mirë po, shkollat tjera juridike, të gjitha të tjerat, e obligojnë zakatin edhe për fëmijën, nëse fëmiu pra është i pasur. Qysh mund me kanë fëmiu i pasur? Pra ka trashëgimi prej prindit, e ka obligim sepse thonë argumente që flasin për zakatin, qoftë në Kur'an, qoftë në Sunet, nuk bëjnë dallim në moshë. Sidoqoftë, kjo është çështje divergjence në mes të dietarëve. Pastaj prej kushteve është me qenë i lirë, jo sklav. Pra, për me dhënë zakatin, duhet me qenë pra i lirë. Po ashtu, prej kushteve të zakatit është që pasuria tjetë mbi kuotën, pra kuota ose nisabi, për këtë vit e kemi theksuar edhe në javën e kaluar, por po ritheksoj. Nisabi ose kuota është këtë vit, sepse kuota nxirret pi lëvizjes së arit. Pra është dikun rreth 12.000 euro. Vitin e kaluar ka qenë 7.100 euro. Pse vitin e kaluar 7.100 këtë vit 12.000? Sepse kuota pra nisabi i zakatit varet nga lëvizja e arit. Prandaj ai që ka më pak se 12.000 euro të deponuara një vit si ka shfrytzuar, s'ka zakat. Vitin e kaluar ka pas zakat. I njëjti, për shkak vitin e kaluar i ka pas 7.500 euro, 8.000 euro ka pas zakat. Këtë vit s'ka zakat i njëjti person, njëjtat parë i ka. S'ka lëviz. U ngrit pak, u ul, po në fund vitit kanë ardhur i ka 8.000, 9.000, 10.000, vitin e kaluar ka dhënë zakat, këtë vit s'ka. Pse s'ka? Sepse nuk i plotson kushtet. Pi kushteve është kuota, nisabi. Që i bie se 12.000 euro është këtë vit, 12.000 diçka, e nuk ka zakat nën te. Pastaj, për kushteve të zakatit me qenë pasuri e plot që e predisponon pronari. Nëse nuk është pasuri e plot e tina, nuk e ka obligim. Në kuadër të kësaj e nxjerrmi për shembull si trajtim trustin pensional. Një person mundet me pas 20.000 euro të deponuara trust pensional. A ka zakat në ta? Jo. Sepse nuk e posedon personi. Kur ta merr, e jep zakatin. Nëse e merr të tërën, i nxjerr për një herë 20.000 euro, për shembull, një figurative unë cika si shembull, i merr ose mbi 12.000 euro, i merr të gjitha, e jep zakatin. I merr pak nga pak. Çdo muaj ka 300-400, ose i merr 2 herë në vit ka 1.000-2.000, s'ka zakat, sepse është nën kuotë. Pastaj, për kushteve është të kaloj një vit i plot kalendarik hënor. Mone men që ta vëzër. Një vit kalendarik hënor. Hënor, pra me mujt fetar që i quhen. Ramazan, Haxh, Sheval, mujt tonë që i kim, fetar. Pra, kjo është ajo që kërkohet zakat i jepet në këta muaj. Dhe ka disa pasuri që kërkohet kalimi i një vitit dhe ka disa që nuk është kusht. Për shembull, të nxjerrja e arit, argjendit dhe zakatin kafsh kërkohet me kalu një vit hënor. Nuk ka zakat 2 herë në vit për arin, ose për kartmonedhat, ose valutat. Nuk jepet më shumë se një herë në vit jepet. Për atë arsye këtu po e shfrytëzoj rastin me përcjell një mesazh. Për shembull, ka shumë tregtar ose njerëz që kanë pasuri po harrojnë me dhënë zakatin. Mënyra më e mirë është me vendos për shembull këtë Ramazan me dhënë zakatin. Nëse ki mbi 12.000 euro pasuri të fjetur që nuk është përdor gjatë vitit, ose u përdor, për shembull, ti ke pas 20.000 euro në vitin e kaluar, por i ke shfrytzuar 10.000. 5-6 muaj veç 10.000 ke pas. Pastaj kanë ardhur 3-4.000 tjera, ja ke bashkangjit 10.000 në botë 13.000, ki zakat. E për tash Ramazan. Edhe e tani çdo Ramazan, e ki më të lehtë me majt mend. Edhe shpërblimi është ekstra, duke ditë që punët e mira në Ramazan shpërblehen shumë fish. Edhe e mon mend më lehtë, edhe gjithsesi që do thotë shpërblimi jo më i madh. Pastaj janë disa pasuri që zakati i jepet sa herë të vijë deri te ajo pasuri. Për shembull te të korrurat, te drithrat, zakati i jepet sa herë të korrën.
Kështu thot Allahu xhel xhelalu, "Wa atu haqqahu yawma hasadi." Në Kur'an Allahu thot, "Epnia hakun", për obligimin pasurisë drithërave kur t'i korrni ato. Për shembull, dikush e mbjell 2 herë në vit grurin. Edhe gruri prap ka kohët kilogram që duhet me plotësu, domethënë mbi 600 kg, edhe i pet zekati. Prap në vjesht e mbjell një produkt tjetër, misër për shembull, ose të tjera kryesor sa herë që t'i vjell ato i jep zekatin. Pastaj prej kushteve është të jetë pasuri mbi nevojat elementare. Të jetë pasuri mbi nevojat elementare. Çka përfitojmë nga kjo? Përfitojmë që nuk ka zekat në gjërat elementare. Në shtëpi nuk ka zekat. Ti mundesh me pas shtëpi 1 milion euro, s'ka zekat. A është nevojë elementare. Mundesh me pas 2-3 vetuara tua, ti ki për nevojat tua, për çef, s'ka zekat në to. E gjësendet e tjera, rëndi, shtëpiake, kështu me radhë, nuk ka zekat në to. Pastaj të jetë pasuri profitpruese, pra që shtohet. Të jetë pasuri pra që shtohet. Edhe kjo është një prej kriterëve. Këto janë kriteret esenciale të nxjerrjes së zekatit dhe atyre që obligohet. Në kuadër të kësaj është një çështje juridike që e trajtojmë në çdo vit, po duhet me trajtu dhe është e nevojshme. Zekatin e borxh. A ka zekat për borxhin? Borxhlit janë 2 lloje. Vëllazër, inshallah, pe kuptoj mirë. Borxhli muj me kon shumica jonë, sepse në këtë kohë çështu po jetohet, me borxhe po jetohet. Jo pse s'ka njerëz të vëllazër, po që ky standard u vendos standard i jetës. Mund me kon milioner, po i vjen edhe 1 milion. Mi marr, mi bot 2, me bon libanes. Ka i borxh kryesorja. Nuk ka vish fukaraja borxhli. Pra, në këtë kohën tonë, se në kalunën, ka qenë qështu, zakonisht kanë huazu ata që s'kanë, që jenë nevojtarë. Në kohën tonë kanë ndryshu standarde. Kryesorja borxhlit janë 2 lloje. Borxhlit të mirë, që e kthejnë borxhin, janë të kujdesshëm. Allah na bof pytyne. Që me qenë nëse kemë nevojë me marrë, me qenë të kujdesshëm. Pra, personi i cili ka dhënë hua, një personi që është i ndërgjetshëm, pronari pasurisë e ka obligim me dhënë zekatin. Po e presupozojmë, unë ja kom dhënë 20.000 euro dikuj, po ja kom dhënë në fat saktun dhe personi është i ndërgjetshëm e di që i lanë, unë e ep zekatin kur vje koha, se është malli imi. Pra, ja ke dhënë dikuj ndërgjetshëm, ki me dhënë zekatin, se është pasuria jote, ti ekstra ki më shpërbly që ja ke dhënë atina borxh. Kështu ka në hadith sakt. Shpërblimi i dyfisht, se për shembull, çato 10.000 euro, 20.000 euro të kanë nejt, nuk jetë i shfrytzu, në ta shehajrin dikush. Pra, edhe këtu po du me cek një dobi, vëllazër. Paret për shembull rrinë në bank me vite, nuk i shfrytëzon, nuk ka na ide zhvillimit biznesit, rrinë paret, dikush ka nevojë, pra ti ki të drejt mu bë ortak me çato paret e tua, këtë tim në veti tani. Po nuk është mirë vëllazër parja duhet me qarkullu, nuk është mirë parja me u depozitu me nejt. Pra, dënë me shtim u bë ortak me dikon shteni ki fitim, dënë me adhon dikuj, ka nevoj, epja, ki shpërblim, dyfisht. Kryesorja, pronari parave, do të me dhonë zekatin, sepse huamarrësi është i ndërgjetshëm. Edhe kemi të kundërtën, huamarrësi jo të ndërgjetshëm, jo i kulturun, ai e merë, po s'ta kthen. Ai mund me konë edhe fetar, mund me konë edhe haxhi, mund me konë 5 vakli, kjo pun tash po na bova ki shumë, neve si haxhallar që vinë dhe të ankohen të na. Ju e dini që në këtë temë çdo vit e rrehi. Edhe jo vetëm një herë, më shumë se një herë në vit, jemi detyruar sepse xhamati kërkon, hoj fal për borxhlit jo të ndërgjetshëm. Pra zakonisht ai që shkon me lyp për ulet. Për ulet. E ul karakterin e tij, ndërgjegjjen e tij. Pra po flasmi një pjesë, nuk janë gjithë elhamdulillah, por megjithatë na po dojmë këtu me përcjell mesazh. Si ti merr parët, shlirohet. Sukur në një farformi ka bot vetat. Unë tash bëj çka du, edhe kur du i kthej. Jo vëllazër, borxhi është përgjegjësi para Allahut.
Shumë e kom folë këta, po kem nevojë me përkujtu. Ka shku një person të pejgamberi a.s. I ka thonë, oj dërguni Zotit, nëse unë e vritem në rrugë të Zotit, çka ka për mua shpërblim? Ka thonë, pika e parë gjakut që del pi trupit, ti je dëshmor, je shahid. Mas i ka hedhë sa i pyetsi, ka orë Gjibrili a.s. Meleku i shpalljes. Ka thonë, kthej edhe një herë çat personin. I ka thonë, të fshihen këtë gjinat përveç borxhit. Shahidit, pra, dëshmorit, nëse nuk pju falka, gjunahi e kthimit borxhit, po neve qysh. Është shumë serioze kjo punë vëllazër, është shumë delikate. Prandaj, hua dhonsi nuk e ka obligim me thirr ty. Ti duhesh me thirr nëse të afrohet vadja, të afrohet koha me la borxhin, një javë dy përpara, si ki mundësit për shembull me pagu borxhin, e thirr i thua apo ma afatizon, apo ma shtyn vadën. Jo me thirr ty Kë biles thirr batin ndërgjegjshëm hua dhon si nuk thirr çat ditë që kimi ia dhon. Mas një muaj e thirr, ti sa çel heq telefonin. Edhe një herë, edhe herë, tani dikur ja nisi lakë rrugën, mos do më po heq me ato. A modesa i ke marr kryt e poshtë, e kam nevojë e qysh. Ku po jet Ramazani jon tani? Ku po jet haxhillaku jon tani? Ku po jet namazi jon tani vëllazër? Na nuk kem nevojë mi fol njerëzve të rrugës, na nuk kem nevojë aty që zvin xhami mi fol. Na kem nevojë na mund ndërgjegjësu një herë. Mas pare, vëllazër, para kësaj edhe një detaj, se shumë çka kam në qitë pikë me fol, po koha s'po më premton. Nuk është shumë e livdune me marrë borxh për çdo sen. Që kjo punë nuk është për mishtri kam që kjo punë. Borxhi, dietar flasin mirë për gjëra të nevojshme. Luksi nuk është mirë mja qelë derën e borxhit për luks. Po nëse e ke marrë, atër ruju, se mund me të sprovu Zoti, shkaku i mos kthimit borxhit, Allahu ta merr pasuninë që e ki, ta merr bereqitin e saj. Shumë çka ka për thonë, po kryesorit jemi të kujdesshëm te kjo çështje. Pastaj po flasim për pasuri që nxirret zakatin to. Çysh nxirret? Pra në radhë parë te ari dhe argjendi. Si nxirret? Pra janë dy kritere, te ari dhe argjendi dhe kartmonedhat, valuta kështu me parat që kim. Domethënë është kusht nisabi, kuota, dhe kushti i dytë është me kalu një vit kalendarik. Te ari, me që ari nuk është i njëjtë. Në çdo cilësi të arit, kuota varion. Për shembull, te ari 24 karat, kuota është 85 gram. Te ari 21 karat, kuota është 97 gram. Edhe te lloji i tretë, te kuota që është lloji i arit, zakonisht do thotë që edhe përdoret tek ne 18 gram, 18 karat, 16 karat është 113 gram. Edhe që kjo tena zakonisht përdoret. Shpesh herë edhe në media, nështë edhe na si hoxhallar përgjigjen, po them kushtimisht jo sakt në çështë çështje. Dikush ma bën pyetje në hoxh, çush do të më nxjerr zakatin në ari 85 gram? Jo, 85 gram tena s'ka. Se s'ka ari 24 karat tena. Nuk ka. As 21 madje s'ka, shumë rrallë është. Tena përdoret 18-shi, 16-shi, ka edhe 14. Atëherë 113 gram e sipër, çaj që ka jep 2.5 në 100. Ndërsa ai që ka 600 gram argjend e sipër jep 2.5 në 100. Po ashtu, pecike një çështje juridike që kanë trajtuar juristët, çështja e stolive në ari dhe në argjend. Pra, në radhë parë, ipet zekat për mall tregtie me ari dhe argjend. Dhe kjo dihet, ata që tregtojnë me ari dhe me argjend, por kanë dyqan shitore tregtojnë, është obligim e nxjerr zakatin, arit dhe të argjendit. Po ashtu, ata të cilët kanë stoli të arit dhe të argjendit, për shembull kanë enë ose gjëra tjera, e kanë obligim me dhanë zakatin e arit dhe të argjendit, edhe pse nuk lejohet me u përdor ato enë për ushqim. Po ashtu, stolit e meshkujve. Stolit e meshkujve, nëse burri ka ari ose argjend dhe e arrin kuotën e ka obligim e dhënë zakatin, edhe pse ndalohet për burrin mashkullin me bardh ari, dukat. Burri e ka ndaluar në vëllazër.
me bajt dukat ari, po nëse ka, do të me dhonë zekatin. Edhe në argjend, nëse ka argjend, qoftë që e përdor, apo nuk e përdor, ipet zekati. Argjendi lejohet me bartë pra mashkulli, si stoli. Pastaj është çështja e stolive të grave. Stolit e grave, ari dhe argjendi i grave, po sidomos çështja e arit. Sipas shkollës juridike të medhhebit Hanefi. Po këtë mendim e përkrah edhe medhhebi Hambeli, duhet me dhënë zekat gruaja për stolit, pa kritere. Nëse e arrin kuotën, pra mbi 113 gram të cilësisë që të na bartët, duhet me dhënë zekatin. Që shkolla juridike që punohet, domosdoshmë sipas medhhebit Hanefi, duhet me dhënë çdo vit zekatin. Gruaja nëse i plotson çdo dy kritere. Ndërsa sipas shkollave tjera ka divergjenca shumë, mendimi më i parafort është nëse e ban gruaja arin, stolit e jep zekatin. Nëse nuk e ban, nuk e përdor, jep vetëm një herë zekat dhe nuk e jep për çdo vit. Citojnë mendimet e juristëve. Po ashtu ka zekat edhe në mallra tregtar. Pra ka zekat për mallra tregtar që lejohet ato mallra me u përdor. Mallra tregtar që përdoren ka zekat. Thot Allah xhelal në suratul Bekara në citatin 267. Ja ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. O ju besimtar, epni pra zekat nga ajo që keni fitu, keni pas fitim nga tregtia juaj dhe ajo që e keni nxjerr nga toka, pra që i bie pra bimit që i keni nxjerr nga toka. Ipet pra 2.5%. E qysh me dhanë zekatin mallin tregtar, dyqanet, marketet e të ngjashme, pra në pika shumë të shkurta sepse kanë kontabilistin, ai do të më njoftë që të kontabilisti që të rregulla sepse është përgjegjës, por në mënyrë të përgjithshme, pra tregtari mallin që e ka e vlerëson, borxhet që ja kanë të tjerë i shtin këtë mall tregtar, pastaj parat që i ka të deponuara ja bashkangjet, i nxjerr borxhet që ky ja ka të tjerëve, i largon nga kjo shumë, edhe e nxjerr 2.5% në kohën që e vlerëson kohën që po jep zekatin. Dhe çështja e fundit që po e trajtojmë për shkak të kohës, ndoshta ka shumë detaje, po për detaje ata që kanë nevojë me u konsultu, qoftë me mua ose me ndonjë hoxh tjetër, është mirë me shfrytzuar në mënyrë private, nëse nuk i ka të qartë këto detaje që unë po i sqaroj se është edhe normale në disa çështje juridike i trajtojmë këtu dhe mund dikush mos me i majt mend ose me ju kujtu të gjitha, por nëse ka nevojë pastaj në mënyrë private konsultohet me një hoxh me qëllim që ta dinë se çështja e zekatit ne kemi folur në javën e kaluar edhe një herë po them, kemi folur për obligueshmërinë e nxjerrjes dhe rrezikun e mos nxjerrjes së zekatit. Zekati është shtylla e Islamit, është pa kompromis. Është shtyllë obligimi detyrueshëm individual i pa kompromis për ata që i plotson kushtet. Çështja e fundit që po e trajtoj, po them prap, gjithmonë duke e kursy kohën, është çështja e ndërtuesve të banesave të larta. Qysh me nxjerr zekatin, është çështje bashkëkohore, është trajtuar edhe tek shkollat juridike ose disa dietarë edhe më herët, mirë po në kohën tonë, shekullin e kaluar dhe në këtë shekull, është çështje bashkëkohore dhe është çështje komplekse për faktin, sidomos në këtë kohën tonë, duke qenë se tregtari ose ndërtuesi i banesave, ndërtuesi banesor, nuk e ka mundësinë që me ndërtu edhe me shit për një herë. Kjo do të ishte më e lehta, sepse e din sa ka fitim dhe sa e ka borxh të tjerëve. I nxjerr borxhet, ja u kthen pronarëve, persona borxhet, e din sa i ka met, nëse i plotson kushtet, gjithsesi i plotson, se mos i plotsu se vlen me ndërtu, po kryesorja është lehtë. Mirë, po në këtë formën që sot të na kryesisht po punohet është më e vështirë. Prandaj kemi ardhur në përfundim që sot shet banesa, pasi që personi pra t'i kryen borxhet, sot shet banesa i nxjerr po ato banesa që i ka të vetët. Se ne po e kuptojmë tash, jemi tu jetuar në këtë vend edhe pak a shumë kemi kuptuar edhe çastin që e kanë, për shembull
personi që ja ka kry rrymin i jep një banesë, ajo borç që ajo u kry, s'ka zekat në to. Një dikujt që ja ka dhënë për shembull bllokat ose hekurin ose cementen, ja ka dhënë 2, 3, 4 banesa, s'ka zekat në to, se ka lë borç. Tash i ka 10 banesa. I kanë met 10 banesa tina janë. Qito banesa, sa herë ta shet një, e jep zekatin to. Në qitë muaj e ka shit një, i jep zekatin. 100.000 euro ka shit, i nxjerr 2.500. Mas 3 muajve shet një tjetër, i jep zekatin. Vitin e ardhshëm i kanë me të do. Kur ti shet, e jep zekatin. Që kjo është domethënë mendimi më i afërt që e cekin dietarët islam. Allahu na mëson që ata që kanë pasuri me kry zekatin, sepse është në interes të personit dhe të shoqërisë. Zoti ju shpërblet për ndëgjimin dhe sabrin. Alhamdulillah.